Një mision. Tre konkurrent. Në një garë me stilesh. Tre VIP-a në karige të gjyqtarve. Të kaloshin natë të tërë në një qendër tregtare, një ëndër që bëhet realitet. Vetëm një prej tyre do të jetë fitues. Në këto net të xheta jam i bindur që të gjithë ne do donim të ishim në një vend mbretëtar. Mirpo, në Shopping Nights nuk është e thënë mbase mund edhe të shkojmë atje, të fluturojmë në një vend mbretëtar dhe jo vetëm të frymëzohemi me stilin e duhur. Edhe sonte kemi tre konkurrentë, por rikthehen meshkujt. Antarët e Juris janë duke ardhur, konkurrentët po ashtu. Shopping Night fillon tani. E, kjo është një nga ato mbrëmjet që premton jo vetëm një lloj dinamike në përzgjedhje, por mbi gjitha do të njemi me shijen e meshkujve në një rast të veçantë. Në 30 minuta kohë protagonistët tonë do të kenë mundësi jo vetëm bëjnë të tyre të gjitha veshjet, por mbi gjithat na dëshmojnë që eleganca e një mashkulli është për çdo moment. Njemi me protagonistët tanë sepse janë duke ardhur. Shohim se kush është i pari. Jam Heli Sëmbeliu, jam 18 vjeç, sa po kam baruar gjimnazin dhe pretendoj studia e shtetit. Jam mjaftueshëm i apasionuar pas shoppingut, thjesht nuk është se shpenzoj shumë kohë, për të veshur më vjen natyrshëm dhe nuk është jam i çmendur dhe nuk bëj shpenzimet marra mend se për të bërë shopping. I ri në mosh, por plot ide dhe mbi të gjitha ka ardhur për të fituar Helios. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. I buzëqeshur. Si e? Mirë. Duke shumë sportiv dhe mbi të gjitha me ide të qarta. Je i sigur që jetet më të vjeç? Normal. Normal. Mirë, kam përshtypjen që kjo buzëqeshje do të shoqëroj edhe në 30 minuta e përzgjedhjes tënde. Mos hiq dorë nga buzëqeshja, sepse një veshje në total look është e duhura kur ka dhe karakter. Kështu që do të karakterizoj, kam përshtypjen, sot. Suksese. Faleminderit. Ftoj të reatosh dhe bashkë do të njihemi me konkurentin e dytë. Je kurioz të shohësh se kush është? Të ta shohim. Ndjekim. Unë jam Vullnet Jaupi, vi nga Elbasani, kam 2 vite që punoj si designer. Të jemi sinqerë të shpenzoj për veqje. Mos tem që gjithme e rogës më shkonë vetëm për shopping. Nga Elbasani, një artist në formën e ti. Vjen Neti! Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe. Mirë. Neti, pritshmëria është e madhe nga një graphic designer. Shplotë ngjyra, jemi në sezonin e duhur. Besoj që po. Beson që po, ke ardhur për të fituar dhe ti apo jo? Kjo është qëllimi që jam këtu. A, për të fituar. Po. I ke idetë qartë, a? Shumë qartë. Mirë. Të ftoj të reatohesh dhe ti në pozicionin tënd. Dhe tani, duke qenë se ju keni mosha të ndryshme, ka ardhur momenti të kompletojnë gjeneratën përse përket takimit të parë, por jo vetëm. Ka përshtypjen që ky konkurrenti do ju vë disi në vështirësi. Shikoni pak se kush është. Unë jam Nilzim Tota, jam nga Puka, me profesion si përmarës, me shoppingun. Deri para 2 vitesh, kam pas marrëdhënie shumë të mirë, dhe me thënë që i bëja unë gjitha. Ta një 2 vite, me shumë meret me fejuar a ime. Bilesh e herë herë jam i dituruar të vesh dhe ata që nuk më pëlqejnë për t'i bërë qefin. Luli e pas ka fjetur mëndjen, bëga përzjedhjen nga partnerja Luli, eja Luli, i qeshur, i mendushë. Mirë mbrëma, mirë se erdhe. Luli, na the pak më parë në këtë prezantim tëndin që përzgjedhjen ta bën ajo që do tjetë bashkëshortja jote, apo jo? Po, sidomos ta 2 vitet e fundit, dhe më thënë që jemi bashkë. Kjo në ratë, më the. Po, s'bët fjallë fare. Nuk merë më fare me roba, më këshu i merë gjithë, më s'jel gati. Ti s'jel gati, këshu që jemi okej, por sonte duhet të merësh vetë dhe nuk e di pse ke ardhur, lillë pyet ja. E, se di, do rikujton, dhe më thënë gjëbëja para 2-3 vite. Para 2-3 vite, shumë, koha është e shkurtër, që që.
ditë kjo, se në 30 minuta të kesh veshjen ideale. Kërkon punë, kërkon edhe ide të qarta. Je gati? Patjetër, normalisht që punë. Okej. Mirë, të ftoj të reagosh. Është një nga treshet e djemve më karizmatike, do të quaj, të paktën në përzjedhjen e tyre kemi menduar si produksion që kjo do të ishte e duhura, sepse kanë jo vetëm mosha të ndryshme, por mbi të gjitha dhe karakterët të ndryshme. Dhe një veshje ideale është mbi të gjitha me karakter. Por, kur flasë për veshjen ideale, sigurisht ju do të thoni, por cila është tema për sonte? Jemi në mesin e verës, në këto net të nxehta të Shopping Night, sigurisht në përveç netve, gjatë ditës ju mund bëni blerje të shumta këtu në tek. Dhe mbi të gjitha, do të mendoni sonte për një veshje ideale që ka të bëjë me një takim të rëndësishëm. Jemi në verë, siç e thash, mund t'jeni në një vend bregdetar dhe pikërisht në këtë vend bregdetar do të keni një takim të parë. Luli, pse kjo qeshje? Duhet të rikthesh në kohë? Qefi ma ka, po nuk e ditin. Da ka? Po me të njëjtën vajzë, apo me një tjetër? Se di, inshallah s'po në gjemë arsiten. Okej, bashkëshorti arsme dhe tjetë shumë e lumtur në këtë moment. Neti, më thuaj pak. Nuk e prisë që dishtë kjo temë. Edhe po da kisha kërku, edhe ta kisha kërku favor këtë pjesë. Besoj që zdo e kisha ba. Nuk është të kam pasë shumë takimet të para, po besoj që dhe jetë takim shumë i veçantë dhe shumë interesantë për mua. Ashtu a? Po. Më i vogli, por me busqeshje. Tema më duket fiks në moshën që kam. Fiks, sepse ke shumë takimet të para, sidomos në sezonin veror. Sot parashikoj një takim dark, në një lokal të mbyllur dhe romantik. Mirë, më pëlqen, kemi parë në rrugtimin e Shopping Night edhe, le themi, versionin femëror të first date-it, njohur kështu, në këtë gjuhë ndërkombëtare tashmë, kështu që do të shohim dhe versionin maskullor. Ju shikoj gati, ju shikoj plot entuziazëm, kështu që ka ardhur momenti. Vraponi! Thonë se djemët nuk janë tipizimi i pasionit për shopping, por janë gjithmonë sugjerues shumë të mirë. Dhe tre djemë me shije të mprehtë estetike, ne i kemi përzgjedhur sonte të kalojnë natën në qendrën tregtare Tirana Eastgate. Timberland, Aquamarine dhe Andrea Bossi janë markat ndërkombëtare, të cilat do të mbajnë sonte hapur dyert për këta të apasionuar pas shoppingut. Realizimi i veshjes perfekte varet vetëm prej tyre. Nuk është se kam një stil saktuar, shpesh vishem thjesht, casual, por me raste vishem dhe si pas kodit veshjes që kërkon ambienti ku jam. Stili im është, dhe me thënë, më shumë të sportive. Në breve dhe jem përsëri më shumë sportiv, dhe me thënë, në e kudës, në e gjinës e të kaqë, një këmish shumë rallë. Stili më tepër është tek klasikja, tek e bukura dhe tek e veçanta. Më pëlqen shumë tempizmi i meshkujve, aq më tepër që në këto 30 minuta kohë, jo vetëm dinamika të lojës mes tyre, por mbi të gjitha komentet e jurisë tonë. Edhe sonte do të kemi tre anëtar jurie, të cilët jo vetëm shohin për stilin e tyre, por mbi të gjitha kanë se çfarë të komentojnë. Dhe do ta nisim nga prezenca e parë, ajo është një stiliste shumë e mirë, shumë e njohur, kohë të fundit ka dhënë më të mirën, le të themi, në stilimet e saj. Shikoni pak se kush është. Stella Salaku është këtu. Drejt për së drejti nga Parisi, apo jo? Mirë mbrëma, mirë se erdhe. Mirë mbrëma, Gjani. Është kënaqësi.
Je gjithmonë shuar për elegancën tënde, për këtë fisnikëri, kaq të bukur, që jo vetëm na frymëzon, por mbi të gjitha koleksionet e tua flasin shumë. Shumë faleminderit, gjithashtu edhe ti një frymëzim, një ndër meshkujt më frymëzues, le të themi, në Shqipëri. Faleminderit, por kam përshtypjen që sot këta konkurrentët tan meshkuj do të frymëzojnë shumë dhe mbi të gjitha do të japin shumë material për të diskutuar, sepse ndryshe nga dy anëtarët e tjerë, je ftuar ti jesh ajo më spicy, më teknike dhe më drejt për drejt. Më premton se do ta bësh. Për gjander, po edhe përgjegjësi patjetër. Perfekt. Të ftoj të reagosh. Faleminderit. Dhe bashkë dashur do të prezantojmë një tjetër prezencë shumë të njohur, bëhet fjalë për një nga imazhet kryesore të këtyre 20 viteve të televizionit, ka njohur formate të ndryshme, ka frymëzuar gjenerata, por mbetet gjithmonë i ri dhe plot stil. Kush është? Shikojni pak. Fatos Risto vjen në Shopping Night. I'm only human after all. I'm only human after Shiny, shkëlqeni gjithi. Po, Silver. Si je? Po, pra, për 20 vite normal. Po, u bën 20 vite, sepse kalon koha. Paga po, jo. Shumë, unë po. Unë i kam shënuar, sepse mbaj mend ato daljet e tua të para, jo vetëm që shquesh për stilin tënd, por mbi të gjitha, është ai timbri yt, jo vetëm relaksues, por shumë i drejtë për drejtë, të kapesh fjala. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit për ftesën edhe shpresoj që t'ja vlej prezenca këtu. Absolutisht, ti je mësuar me të bukurën. Në kohë të fundit, le themi që je fokusuar jo vetëm në programacionin. Jemi gjithandaj në ambient rrethor. Të bukur të tring, por mbi të gjitha merresh me le themi organizimin e produksioneve që kanë bënë me të bukurën, ëh. Jan vlera këto, të cilët joshin jo vetëm, por edhe edukojnë apo jo. Po, po, po. Ishte eksperjenca fundit kënd Miss Universe. Falenderoj të gjithë që e mirëpritën programin dhe juve që ju ka lënë një përshtypje të bukur. Absolutisht, na ka lënë një shije shumë të mirë dhe jam i bindur që e njëjtë do të jetë dhe sonte, kështu që të ftoj të reatorë, sepse kemi për çfarë të diskutojmë. Okay. Sidomos pikpamja e një mashkulli në një garë meshkuj është shumë interesante. Kështu që të ftoj të reatohesh, shumë faleminderit. Gjithashtu. Tani bëhemi gati për prezencën e tretë. Ajo jo vetëm që shquhet për sharmin e saj, por mbi të gjitha le themi që karriera e saj një gjithmonë suksese. Shikoni pak kush është. Everybody here wants you, my love, my love. And I është një nga femrat më sharmante, më të bukura dhe më frymëzuese. Vjen Jerina Lalaj. It's a lie, a lie. Faleminderit Gjani, faleminderit. Drejtuese perfekte. Do doja të isha akoma më tepër, por me komplimentet tua sonte. Kemi kohë sepse je vetëm në 20 vjetorin. Po, faleminderit, do festoj. E dashur, unë di që i puna jote në krye të marketingut, jo vetëm që ka frymëzuar, por mbi gjitha ka krijuar edhe standarde tjera. Është domosdoshme të krijosh standarde, është një stil jetë, është prezantimi që bën, është ajo çka ofron, është ajo çfarë marrin nga ty, kështu që janë të lidhur angusht. Pa tjetër që po. Aq më tepër kur rezaton, gjithçka ke edhe në përmbajtje, le të themi që ky është një i duhur. Shumë faleminderit që ka ardhur sonte, ti që je shumë e zënë sepse ke nisur dhe një projekt të ri apo jo. Do të tregosh pas pak, ëh. Pa tjetër. Faleminderit. E, është një juri shumë interesante, apo jo? Unë jam i bindur që komentet e tyre sot për meshkujt do t'jenë jo vetëm të drejtë për drejta, por mbi të gjitha do ne japim mundësinë që ne t'japim vlerësimin e duhur. Është një mision i yni jo vetëm edukativ, por mbi të gjitha ka të bëjë me atë që ka është e duhura, sidomos tek meshkujt. Fatos, mendon që meshkujt kanë më shumë nevojë për këshillat e duhura përsa i përket veshjes? Patjetër që kanë nevojë. Edhe ndoshta mundësit janë pak të limituara, kanë vështirë që dalin nga stereotipet që janë krijuar, por besoj që tani me mundësit që janë në dispozicion, kanë mundësi që të tregojnë gjërat tjera përveç atyre klasikeve. E vërtet, gjeneratat stela kanë ndryshuar, apo jo, qëfar shikon ndryshe në këto djemte e sotëm, në qasje me lukun, bitë gjitha? Më vjen mirë që vitet e fundit shoh një përkushtim më të madh ndaj veshjes dhe lukut tek meshkujt shqiptar, le të themi, sepse dihet që meshkujt italian, francez dhe britanik e kanë gjakat, duan s'duan, klasin, sharmin edhe elegancën, po edhe ne nuk kemi më keq apo më mbrapa,
të gjithë botës, absolutisht, edhe këtu ka mjaft talente, ka meshkuj charmant, të cilët me pak gjë mund të tregojnë më të mirën e vetes tyre dhe mund të amplifikojnë tiparet që duhet dhe mund të sfumojnë ato që nuk duhet të shohë njëri. Kështu që ka e shohin që ka një përpjekje pozitive në drejtimin e duhur të meshkujve. Më pëlqen forma jote pozitive dhe unë pajtohem me ty me gjithë mendimin, por do doja të ndalesha pak te përmbajtja. Folëm për mbajtjen në dukje. Mbase një karakter me vetbindje arrin edhe të bëj atë, le të themi outfitin e duhur, no, veshje totale, është e lidhur me njëra tjetrën apo? Patjetër që po, vetbesimi i sjell të gjitha në luk, të gjitha shihen, të gjitha pasqyrohen. Një djalë me një luk të pastër, me flokë të prera bukur, me impal jeans dhe me një t-shirt, do të ishte 1 milion herë më i bukur se sa një djalë i veshur me kostum. Jete klasike, domethënë, ëh, jeans, t-shirt, patjetër që jam ke klasike, jam fan se klasikes, do doja të rija të rjetën ke klasike me pikante, me gjëra pikante, aksesor të vegjël, gjëra që i bëjnë që të demonstrojnë përmbajtje gjithsesi. Përmbajtje dhe karakterin e tyre. Mirë, me që jemi tek përmbajtja, tek stereotipet dhe mbi gjitha tek sharmi mashkullori, cili duhet përkthehet edhe në veshje, tema për sonte është jo vetëm interesante, sikundër janë të gjitha në këtë rrugtim, por mbi të gjitha ka të bëjë me një qasje shumë të veçantë, sepse bëhet fjalë për një takim në një vend bregdetar. Dhe takimi për sot i meshkëve tan konkurrent është dalja e parë. Si ju duket? Interesante. Pak e sikletshme. Shumë e sikletshme, do thoj. Thuhet që impresioni i parë krijohet në 3 sekundat e para kur e shef një person. Kështu që është shumë e rëndësishme pamja se si do duket. Pamja jashtme. Stila, çfarë do të bënte të shihet tek një mashkull në luk për ta ritakuar mbas një herë të dytë? Ajo çka shoh unë e para tek një mashkull është pjesa e këmbëve, pra këpucët. Mm-hmm. Se dihet që në takimin e dytë do kërkosh një takim dytë për arsye të karakterit apo mbasi ta njohësh. Mm-hmm. Po siç thuhet ndryshe që moda apo fashioni është gjua e pafolur e një karakteri, le të themi, prandaj edhe fokusi kryesor duhet jetë aksesorët, se sidomos kur ato janë shumë të kuruar. Mirë, duke qenë se jemi tek veprat, do t'ju prezantoj tashmë tre konkurrentët tanë. Janë shumë interesant sepse i përkasin grup moshave të ndryshme, kështu që do kemi për çfarë të flasim për ta. Ju prezantoj të parin, është më i vogli, Helios, 18 vjeç. Qasja e parë me shoppingun është pikërisht kjo. E ndjekim. Eliosi, duket shumë interesant, karakterizuar nga kjo busqeshje, sigurisht është ajo mosha, 18 vjeçare që bën ta jetoj edhe një loj si kjo, për vetë karakteristikat që ka, nuk ka atë emocionin në mbase të lojes. Po e merë me shumë vrull, po nuk e di pse po stepet. Njëri, mbase kjo gamë e gjërë e këture produkteve bënë që një 18 vjeçarë në fund të fundit në fakt, të shkojnë identitet. Është shumë për të, është të dalë sidomos djemë të kësaj moshe që fillojnë edhe e stabilizojnë stilin e tyre, është normali dëshira që të hymë aq vrullë dhe pas të stepet sepse nuk di qëfar dhe të shkonte për shtatë, po jam e sigur që aji dhe ja dalim banderi në fund është djallë që ka karakter, shu që... Duket nga kjo busqeshe, por mbi gjitha i përqen shumë bota e televizionit. Një gjë përbashkët me ne të dy. Po, vetëm se është bërë konfuz, duket konfuz. Është mosha mbase, ere, po mund të vetë nga surprizoj Helios në përzjedhjen e ti. Duke pasur parasysh dyqanin ku është futur, jam shumë e sigur që edhe e kuptoj pse është stepur. Sepse aji është 18 vjeçar, sa po ka marru maturën, sa po ka dal nga i kostumi maturës, dhe ka është futur tek Timberland, për të zgjedhur outfitin ideal për një mbrëmje plazhi. Kërkon një pjekuri tjetër ky brand apo jo? Kërkon absolutisht një pjekuri tjetër dhe një përgatitje tjetër dhe ndoshta edhe një konsulent imazhi me vete, pse jo? Në këtë besoj se mbarova për veshjet, tash do të shohë për këpucët. Është në shije dhe mija, besoj që nuk do më zhgënjesë.
Ndërkohë ky është konkurrenti tjetër, bëhet fjalë për një 22 vjeçar graphic designer Neti. Ta shohim në këtë qasje të parë. Meqë djali është futur direkt në dyqan edhe i ka rënë për shkurt, dihet që e ka pasur shumë të qartë trupin e tij, limitet dhe ka vajtur direkt në temë tek sektori i t-shirtave apo polove dhe ato që janë zgjedhjet e sigurta. Jeri, si e sheh këtë konkurrent? Mbase kjo etje për të marrë gjithçka mund ta ndihmoj apo? Në fakt jo. Jo. E marrë gjithçka asnjëherë nuk favorizon. Ti kesh idetë qarta, të shkosh atje ku duhet, të kushtosh kohën tënde është një element shumë i mirë. Megjithatë, duke qenë djalë i ri, lejohen të gjitha. Janë impulse të moshës që i bën të dëshira për të pasur në këtë lojë vetëm 30 minuta kohë për veshjen ideale. Interesante, po pesoj që mund ndam nga stili im këtë. Gjesi. Është ndar. Luli është konkurrenti tretë, le themi më i pjekur në moshë, sepse është 29 vjeç. Le themi që është një dhëndër i ri ose pret pas pak ditësh të marrë në martesë partneren e tij. Kështu që dhe shikojmë në këtë lojë se çfarë do të përzgjedhë Luli, por duke sikur po e shijon shumë këtë përzgjedhje. Ndodhet në Aquamarina, aty ka një gamë të gjerë produktesh, ngjyrash dhe mbi të gjitha llojesh dhe modelesh. Nuk e di, kjo pjesa e të marrit me të qeshur, mund të jetë një minus mbase? Sidomos kur ke 30 minuta kohë për të bërë zgjedhjen, mendoj që disa herë nuk të favorizon sepse duhet të jesh pak më i përqendruar. Vetëm në rastin se nëse është i shoqëruar me Anna Wintour që do ja zgjedh ajo veshjen, por që kjo gjë nuk është e mundur. Vetëm në atë rast mund të qeshi. Në këtë rast duhet të jesh pak më i fokusuar. Jam mes tyre dhe këtyre, por mendoj se këta do jenë për ata. Ndërsa këta do shikoj që të bëj kompletin e dytë rrobave. Vazhdojmë dhe shikojmë për kompletin tjetër. Mua këtu mi komplikove gjërat. Nëse në dy konkurentët e tjerë ishim me elementin mosh, në një djalë 29 vjeçar sigurisht që do të isha më eksigjente në përzgjedhje dhe në lukun që do të ofronte. Mosha sa vjen e rritet, aq më shumë do duhet të tregonte stil. Pra ajo që i falet një 18 vjeçari apo një 22 vjeçari, tek një 29 vjeçar fillon edhe zbehet, pra ngushtohet më tepër, kështu që do t'i duhet që t'jetë shumë korrekt në përzgjedhje. Do si ke bërë gjithmonë përzgjedhjet vetë apo je ndihmuar, le të themi? Përgjithsi vetë, dhe është rekomandueshme për t'i bërë vetë gjithmonë. Normalisht merren opinione, po ka të bëj shumë mesazhe që do t'i japësh. Pra për ty një veshje është një mesazh i definuar. Është gjithmonë një mesazh, është një lloj shprehje gjendjes emocionale. Unë nga djali kam frikë se çfarë do bëj, nuk e di se më duket shumë mirë. Friksohemi me buzëqeshje edhe ne që të gjithë ndjekim. Mbaroi dhe kompleti ditë. She works at night by the water. She's gone astray so far away from my father's daughter. She just wants her life for a baby. Kur dal për të bërë pazare, pra për shopping, më tepër jam i fokusuar tek veshjet klasike, tek veshjet që bien në sy, që ka mundësi të bëj kombinime të ndryshme. Tërçojmë dhe njërë lakë të shfar kemi. Mendoj që të marrë këta. Gjinsët i mora, tani kam trikën edhe këtër. Unë vendosë për të dalë 100 trektare dhe për të bërë blerje, kur kam nevoj për diçka, ose shikoj diçka që më pëlqen. Muzika.
Helio ka ulur ndjeshëm ritmin. As koha e kufizuar dhe as presioni për fitoren nuk po munden të nxisin më të voglin e garës të shtoj ritmin në këtë maraton shoppingu. E lash kombinimin e gjelbër pas e mendova se nuk do më përshtataj për takimin tim të parë, buzdit. Konkurent, gjysma e kohës suaj ka përfunduar. Keni edhe 15 minuta kohë në dispozicion nga koha juaj e pazarit. Po na ikën dhe koha tani? Këte apo këte? Marte? Kjo besoj se gjeta. Tani kemi këpucë, do të me gjithë dhe këpucët për kompletin 3. Luli është ai që duket më pak i shqetësuar se të tjerët për rrjedhën e kësaj gare. Duket ta këtë marrë shumë seriozisht këtë sfidë. Synimi i tij është realizimi i një kombinimi, i cili të mund të mishëroj shijet dhe formimin artistik që ai ka. Duhet një palë pantonat për ato këmishën e bardhë. Duket se i gjitha si të kombinojnë. Pash një palë tiranda dhe besu se të më shkën me veshën që kam. Le të shkoj t'i varë. Djema, minutat e mbetura në dispozicion janë 10. Konsideroni që koha nuk është më në favorin tuaj. Duhet të nxitoj se jam vonë me provën. Besoj që edhe për shtatit, edhe me takimin në brevitet. Tërë hëgut si edhe një këta lëbër, që që mblojë që lëdo të shkuj. Dhe që këtu janë okej. Kjo është diçka lehtë dhe shumë e bukur.
për të po që jemi në më thëmë për verë. Të dhëma në prodhë. I won't love you, baby. You continue to make us change. Linoja mund tjetë një përzjedhje e duhur, sidomos në këto ditë nxehtë, a jeri si të duket kjo përzjedhje? Pa tjetër, Linoja është një pothuajse detyrim aq më tepër në plazh, edhe nëse unë shoh që më duket se djali ka zgjedhur një këmish lino, po, nuk jam fort e sigur për pantalonat, do kisha parapëlqyer që ti kishte bërë edhe pantalonat në përzjedhje Linoja, do t'i kishin dhe një look më veror. Stella? Shumë e parashikueshme është zgjedhja. Përveç se këmisha, pjesa tjetër pastaj më duket sikur nuk është në harmoni. Këmisha është tamam për verë, linoja me jakën ruse apo ushtarake është idealja për çdo mashkull, po për pjesën e pantallonit është shumë dimrore edhe kputca gjithashtu pastaj. Okej, më pëlqen linoja që është dhe më e gjatë, që është në këtë stilin e këtyre asimetrikeve. Me këtë jakën koreane, pa. Ndoshta më duket mua kemi edhe rikthim të linos këtë vit, sepse nuk ka qenë shumë prezente. E vërtetë. Po nuk më pëlqejnë pantallonat e errta edhe këpucët, kombinimi i këpucëve me pantallonat. Kombinimi me këpucëve, se me këpucët nuk keni gjë, ura. Jo, absolutisht. Se nuk e dinë vu të re, ha, koincidenca, sepse ndodhemi në akuamarin dhe unë sigurisht që këtë vit vazhdoj të vishem me stilin akuamarin. Këpucët janë shumë verore. Me qëra fjala, por base, kombinimi nuk është ai çka... Në fakt, ti nuk do t'i vishje asnjëherë në asnjë ambient beach bar dhe aq më pak të kombinuara me të zezë. Ja, absolutisht, ne janë kam veshur sonte. Gabime që mësohen avash-avash. Irina Helios, duke që bën përzgjedhje që edhe mosha ja lejon, janë këto pantallonat e shkurtra, të ka i duke shumë mirë. Helios më pëlqen shumë edhe ka bërë për mendimin tim zgjedhjen e duhur. Ka zgjedhur ato pantallonat e shkurtra që shkojnë fit me faktin që është 18 vjeç dhe ka veshur një këmish për të dukur pak më serioz, për të qenë më i respektueshëm me ndajçasjes. Po, me takimin e parë. Më pëlqejnë mokasinet që ka veshur, këputët janë të duhurat. Luku më pëlqen. Stella. Po, më pëlqen dhe mua këto detajet e veshjes. Këputët do isha preferuar në gjuhë tjetër, pavarësisht se është zgjedhja më e parashikueshme që ishin blu, po edhe një kafe errët mund të kishte qenë një zgjedhje shumë e mirë e goditur. Fatos do ta vishje këtë veshje? Apo të sot, jo 18 vjeçar. Këtë tema nuk do guxoja shumë me pantallona të shkurta. Më duket pak pak guxim i madh me pantallona të shkurta. Vërtet? Po, për një takim të parë kam përshtypjen që do të ketë një lloj ose përveç se nuk është 40 gradë ose një lokalitet shumë turistike edhe njohja bëhet aty. Nazuri deti Xhani me bojqell. Pse? Di është gjithë monokrom, bojqell komplet. Kpucët, pantallonat, knisha, bluza domethën. Duket shumë monoton. Iri mbase do të bëhet një me. E rëndësishme është ai të duket ti bukur në sytë të dashurës së vet. Që ja zgjedh veshjet, me sa duket, sepse first date i supozuar nuk do t'ja pëlqej dhe aq. Është rikthyer tek pjesa, le të themi, verore. Ky detaj në këmishë, Stella, më duket shumë interesant. Nuk e di si është për ty. Këmisha me ato palma duket shumë interesante, në fakt, por ajo palosja një anë brenda dhe një anë jashtë, nuk jam shumë fan se asaj. Në rast se këmisha do ishte pak më e gjatë, dakor, ndoshta, deri në një farë pike, po pastaj me kombinimin e pantallonit me këpucët nuk e shoh shumë lidhjen. Mbase tregon dhe një lloj karakteri që tek mënyra e vendosjes së këmishës apo jo, ose si të duket kjo. Tregon që ka diçka për të shprehur. Mua më duk se më në fund gjeti harmonike pantallonat me këpucët, po kur foli stilistja më prishi pak atë. Sigurisht takon të bëj të keqen. Okej, gjithsesi unë them që tonalitetet e ngjyrave janë të lezetshme. Ndoshta për moshën është pak si e rritur, nuk e di. Nedi ka filluar të përmirësohet me ngjyrat, definitivisht. Unë i shoh më në harmoni, por është shumë i kollarisur, do thoja. Ai tip pantalloni nuk është për absolutisht për në plazh. Rrypi i pantallonave e bën akoma më të mbledhur, kështu që kombinuar me këpucët ja heq të tërë atë atmosferën verore. Mbase këmisha me një palë pantallona të bardha
pothuajse më poshtë gjurit do të kishte qenë më më saktë dhe patjetër këputet në asnjë mënyrë lëkur. Helios është zyrtarizuar, por rrit pak moshën, por në titën ko nuk e ka humbur freskin. Stella, si të duket këtë kombinim? Është e vërtet, Gjani, që nuk e ka humbur freskin. Shohim materialet që janë te pambuku, si te bluza që ka zgjedhur, po edhe te pantalloni, pra është dog, po që ka përqindjen pambuku. Sigurisht ka zgjedhur dhe përshtatje më të mirë me këpucët. Okej, okay, më pëlqen, është në rregull, po paktën pa pantallona të shkurtra duket më mirë. Nuk e din çës është publiku dakord me Tosi konservativ, Tosi ieri, ti do të dilja me pantallona të shkurtra. Çfarë ka Tosi kundër? Patjetër që po, do dilja me pantallona të shkurtra që ç'ke me të. Kështu më duket Eliosi më pëlqen, më ka një përqasje shumë korrekte. Ajaje, Coco Jumbo, ajaje. A, ju kujton diçka? Të paktën muzikë verore, po. Se ju duket, ananasi. Ananasi, këtë vit në fakt është përdorë shumë në elemente femërore, kam hasur unë, po ka kohë që nuk di shopping për meshkuj. Unë nuk jam fort fan e këtyre ngjyrave në jeshil të hapur, që është pantalloni që ka përdorë. Nuk e shoh që ti shkoj as pantalloni i shkurtër kombinuar me polon me ananas. Sigurisht elementi i ananasit është gjëja më e goditur në të gjithë veshjen. Por nuk më pëlqen. Se do i hiqja pantallonat vetë dhe do ja vishja dikujt tjetër, do të thosha që ishin preferuarat e mia. Por me fizikun që ka djali, nuk mendoj se pantalloni i shkurtër është zgjidhja më e mirë. Stella, duket se kur ka dëgjuar këshillën e këmishës së bardhë dhe ka mbajtur, por ka ndryshuar pjesën poshtë, ose ka bërë një loj miksi. Si të duket në këtë total look? Okej, këmisha, okej dhe pantalonat, por përsëri ato këpucët nuk e di sepse janë fiksuar. Këpucët që ka zgjedhur si ngjyrë qershie janë shumë të limitojnë shumë në kombinimin e pjesës së sipërme, por më tepër që janë aq të mbyllura dhe vetëm kur i shet fusin vap. Nuk e di se si do ndihet ai në plazh me ato. Gjithsesi, ndoshta deri diku linoja me atë kakin e ullirit, po prap do një ndezje tjetër, është i ri edhe mund të rrezikoj pak më tepër. Jeri? Mua në fakt më pëlqen, do t'i sugjeroja që pantallonat t'i kthente edhe një manshet tjetër. Ashtu, wow. Kavilja do t'i dukej shumë bukur me këtë look, duket që është fancy këmishave, edhe kjo e bën të shkoj drejt sigurisë. Sigurisht do t'i ahiqja ato këpucët sepse lëkura në plazh është vrastare. Nuk ka paqe me këto pantallonat, nuk duket se e prishi prapa të harmoninë e krijuar. Sigurisht do të bëjmë mirë çfarë. Po kur jemi te këpuca, mendon që është një përzgjedhje, le të themi, e rafinuar, në kuptimin që nuk kalon për te ato skemave. Këpuca është e bukur, ato vishjen është shumë e lezetshme. Të pëlqen. Në fakt janë në këpucë verore, ndryshe nga ajo çka mund të mendojmë në qasjen e parë, sepse duhet i shohim edhe live, është koleksioni i fundit pranverë verë, dhe hapja dhe le të themi mënyra si vjen me këtë pjesën e konsumimit gati, na japi një lloj freskie. Por mbas kombinimi i bën dhe ndjekja jon nëpërmjet këtij ekrani bën që ato të duken le të themi më vintage dhe më vjeshtore mbase. Megjithatë, djem duhet ta ndëshmojnë stilin e tyre dhe ne jemi këtu për ta komentuar atë sipas pikpamjes store apo jo. Ah, interesante, Helios, me këto tiranda, me këtë loj, nuk e di, Stella. Do një koment për sëri pozitiv, më duket. Po e tërheq, Helios, i komentin pozitiv të këtira. Tirandat janë përfaqësuese të mashkullit perfekt, i cili zgjedh pra breakdating për të takuar me vajzën e ëndrave të tij apo në takimin e parë. Kështu që mendoj që kjo do ishte zgjedhja e duhur. Duke tjeri se kur ka bërë dhe kombinimin e duhur në tonalitete, kjo loja e blues me të bardës, nga lidhset, të këtirandat. Në fakt, unë do të thoja që në pamje të parë, nëse do të shihja Heliosin diku nga larkë, do mendoja që familja ti minimalisht ka një barkë, për shkak të këpucëve që ka përdorur, sepse janë
ato tipikat që përdoren për barkë edhe që ka një lloj tradite në të veshurin sport shik për darkën. Kjo është një lloj shumë e bukur. Ja vlen që ta luash dhe besoj që vajza që do dilte në takim do ishte direkt e trilluar nga ngjyrat, nga stili, nga loja që po luan djalit. Kaq shumë element mi marrin pak syt, do më tërhiqin vëmendjen. Do ta bënin më tepër një përzgjedhje për paradite sesa për në dark. Edhe pse ka përdorur ngjyrat, kombinimi që ka bërë me t-shirtin nuk më bind. Po e shoh më tepër si një djalë të humbur nëpër beach baret e Floridës që ka vajtur ka bler një bluzë në pikën e parë turistike. Jo, nuk më pëlqen. Bluza më pëlqen në fakt, e parë veç kuptohet. Me pjesën tjetër për pantallonin absolutisht nuk jam dakord për arsyen që e tham edhe pak më përpara. Edhe kjo nuanca e pjeprit në pjeshk nuk është as tendencë si vjet për meshkujt. Irina, duket se Neti ka dëgjuar lutjet e tua për pantallonat e bardha më në fund. Më në fund edhe i shkojnë shumë. I shkojnë, Kisha të drejt, apo jo? I shkojnë shumë. Nuk mund të prononcohen, por që kjetë të drejt. Më pëlqen, këmisha i ka dhënë tonalitetet e detit, me siguri a i ka zgjedhur që të jetë afër portit jahteve në Saran. Interesante. Edhe shoh që ka bërë zgjedhjen që edhe pse është në det të jetë në beton, të jetë në qytet. Edhe prandaj e kuptoj tani zgjedhjen që ka bërë për kputët, sepse ka gjetur një rrugë të mesme mes qytetit edhe plazhit. Kështu që në këtë lukë jam dakord. Tela ti jesh në hapa të sigurt, do të thotë që je in dhe je okay për sytë e një vajze? Jo gjithmonë. Jo gjithmonë. Donjëherë meshkujt që janë in edhe që janë stylish nuk janë të sigurt në atë çka kanë bërë zgjedhjen, nuk ndjehen të sigurt, do thoja unë, sepse moda nuk është gjithmonë ajo çka na pëlqen ne, modën e bën dikush tjetër dhe ne thjesht e ndjekim. Pra janë street stylerat, janë influencers që caktojnë ato shinat bazike ku duhet të eci tendenca e këtij sezoni, e cila ka një fillim, pikun edhe mbarimin. E vërtetë. Jemi të fatlum nëse e kapim në fillim, sepse do jemi 2-3 hapa përpara të tjerëve, por nëse e kapim nga fundi, pastaj është më mirë ta lëmë. Tosi do të frymëzonte një veshje e tillë, do ta ndiqe, do të shërbente si një shembull. Po. Është interesante, ngjyrat janë në harmoni, ndoshta ke rripi me kpucët, mund të kishte vend për një kombinim të përbashkët, se më duket shumë i errët rrip. Po. Ka dashur mbase ta thyej këtë pjesë të shkëlqimit. Edhe ato vishnjet më pëlqejnë shumë. Kpucët vishnjë. Të pëlqejnë ato, do t'i rikthesh mbase. Po, ndoshta mbase Neti na dëgjon, në atë subkushencën e tij në këtë përzgjedhje, mos harrojmë që janë vetëm 30 minuta. Nuk më pëlqen fare kjo zgjedhje. Më vjen keq për Heliosin. Po, këmisha jeans me ato kpucët absolutisht jo. Sepse jeansi nënkupton paradite. Djali po shkon në takim të parë, pak më deri, pak më guximshëm në zgjedhjen që bën, dhe kpucët absolutisht nuk shkojnë me jeansin, sidomos në atë nuancë që kanë. Ose jeansi do ishte më i hapur ose më i errët. Dhe patjetër ajo thyrja me ato pantallonat e kuqe apo ngjyrë korali janë ndoshta për një tonalitet nude lart ose të bardhë, pra më të hapur. Nuk janë për atë pjesën e jeansit fare. Tosi i zhytur në mendime, po dëgjon me shumë vëmendje. Më pëlqen me ato ngjyrën tull, pantallonat e shkurtra. Se jete e shkurtra dhe gjitha. Pantallonat e shkurtra dhe ngjyra tull e pantallonat e shkurtra, të dyja. Të dyja bashkë. Të dyja bashkë, kështu që një kryqi madhe për Heliosin. Misha është shumë e tejdukshme për moshën që ka. Pantalloni dhe këpucët pasaj nuk kanë lidhje fare me këmishën as me njëra tjetrën. Copat që janë përdorur janë shumë verore dhe të marra veç e veç të kombinuara në një formë tjetër do ishin shumë stil, shumë in. Tosim? Do zotin nuk paraqitet kështu. Se
Kjo duket më shumë veshja mbas takimit se para takimit. Se kjo është në relax total. Nuk e di edhe me masat si e ka marrë dhënies. Më duket sikur është madhe. Pantalloni është i vogël. Këmisha në vetvete është pak e guximshme për një pothuajse burr. Pantallonat janë kanë një formë të çuditshme që nuk arrit dot ta kuptoj ose kur i ka provuar ndoshta njërin e ka kthyer pak më tepër se sa tjetrën. Por kombinimi në vetvete sigurisht që do t'i vija një kryq. Ka ardhur momenti që juve ju pëlqen shumë, është ai momenti i zarfave, ku çdo dinamikë e tyre mund të vetë rrëzohet dhe mund të kemi surpriza për sa përket përzgjedhjes së këtyre finale. Ju ftoj edhe ju të tre të më ndiqni në këtë rrugtim të zarfit me fat, pa fat dhe ndoshta. Koha juaj e shoppingut ka përfunduar. Ju lutem, merrni veshjet dhe dilni në korridor. Aty po ju pret Gjani. Erdhë. Ku je më plak? Erdha. Çfarë do të presim ne? Çfarë ka gjë? Për këto vonove ti më. Ishte vështirë nxitja. Pse jam rrugur? Jo vëlla, me këta nuk kap gocë. Shumë e vështirë. Ja vetëm dasëm do ta shohim. Ju përshëndetje. Përshëndetje. Ju shoh të lumtur në këtë moment, mirë po kjo lumturi do zgjasë pak. Ju e dini, ka ardhur momenti i zarfit. Luli, e gati? E ke marrë me shumë pasion në këtë kërkim. Normalisht. Çdo gjë e bën me pasion. Çdo gjë e bën me pasion dhe na vjen mirë për këtë. Meti, afro dhe mund të përzgjedhësh zarfin. Okay, që unë jam në mes aty, po marr të mesin. Okej. Okay. Luli, po bësh gati për të ardhur, a? Helios. Okej. Okay. Uli, fatu jetë është shkruar këtu, të paktën për këtë moment. Mirë, ju i hapët, i pa, do të anisë pikërisht nga Luli dhe nga reagimi Lulit. Kam përshtupin që nuk është zarfi më me fatë. Luli. Një të që është dorë nga një veshje. Shto që ke shumë gjyra, artikuj të ndryshëm. Gjyra verore në malisht, të tani që të bërë. Jemi shumë kureshtarë. Të shohim se nga qëfar do të heqësh dorë. Luli, je i pavendosur mes t-shirtit dhe pantallonat, apo? Po, okay. Vetëm këtë. Kjo sepse e ke të kthyer mbrapsh, apo? Jo, se di, thjesht mundova të heqësh atë që nuk më bën më shumë. Jo që nuk është e mirë, dhe më të normalisht. Oh, okay. Neti? Moment yt, mund ta lexosh zarfin, përmbajtjen e zarfit? Ta e thuash? Duhet të them Lulit që vjen keq sepse duhet i heqë edhe unë një veshje nga garderoba e tij. Ah, do ja heqësh dhe zgjidhë pikërisht Lulin. Si thon Lulin sepse mendova që për Lulin do ishte më mirë dy këshia sesa një. Duke i hequr diçka të rëndësishme, dua që të shoh se çfarë kombinimi tjetër mund bëj. Mund të përzgjedhësh një nga veshjet e Lulit. Habe shpirtin dhe. Vizite pantalonat... Këto. Pse pikërisht ato? Sepse... Mund t'i heqësh dhe t'na i tregosh të luta? E kam bush plot me këpucë. Së më pare qdo. Për momentin. A, kam bërë këpucë. I kemi shëvë dhe. Na se fusim të qandë atje. Qëfar ka bërë? Ka futur këpucët në pantalona? Se së kundilin dhe poshtë, nuk e di. Zgjede shqiptare. Zgjede tipike shqiptare. Më pëlqen gjithë dinamika e përzgjedhjeve tuaja dhe për herë të parë në Shopping Night pucët janë të futura në pantallona. Nga që qishim qesë pra ne. Unë zgjedh këto sepse këtu shoh më shumë si kombinimi se sa tek gjërat e tjera. Mos jau pa fshajë. Elios, pas kësaj loje të dy djeme kam përshtypjen që del më i lumturi. Mund t'i shtosh garderobës të një veshje ose një aksesor të ri. Ke parë diçka në të gjitha subjektet që s'patë mos i ta marrësh? Po. Mirë, atëherë mund të shkosh ta marrësh. Ah, një detaj shumë interesant që do të kompletonte të gjithë total look-un. Mirë, më pëlqen përzgjedhja jote. Djema, ka ardhur momenti për kujdesje në total look. Jo vetëm aksesorët, por edhe flokët në rastin konkret. Tani, po deshët bëni pak grim,
në këtë dalje të parë bëjeni, është përzgjedhje juaj personale, por mos harroni që minutat në dispozicion janë të pakta, kështu që duhet të vraponi. Vazhdoni. Me sa duket Lulit, përveç komenteve që i kemi bërë gjatë gjithë kohës, nuk i paska ecur dhe ai shumë fati. Ja morën dhe një veshje që kishte. Nuk di ju, po unë e shijova shumë këtë momentin e zarfave, plot risi, plot shgjëra shumë gazmore. Ato kusë nuk e morën vesh, pse kishin futur ashtu? Ason, ishte një gjë shumë e veçantë, shumë e rapë. Do shta dhe për t'i shehur nga ideja që mund t'jak. Mirë, urojmë në këto minuta të fundit, djemë t'jam duke pregatitur, le themi, total look-un me pjesën e flokëve, po ashtu që është një nga elementet më të rëndësishëm dhe di që vajzat shohin shumë këto detaje, një mashkull me prerjen e duhur, me krehjen e duhur, bëhet edhe më interesant. Ndërko, më jepni një rezume të kësaj dinamike, nuk e di, kanë qenë në raport me pritshmërin tuaj këta tre konkurenta, po? Pa tjetër, mua më pëlqeu shumë edhe mënyra e tyre të bërit të gjërave, janë më përpara, le të themi, jo shumë pak vite përpara, disa djemë që bëjnë një shopping night dhe kombinohen edhe janë kaqtë lumëtur duke e bërë, do të ishin të paragjykuar, apo jo? Në para të vite është... Djemët nuk dilnin vetë në përdyqane, ishin gjithmonë të shoqëruar nga të dashurat, nga mamat, apo nga gratë e tyre për të bërë shopping. Dhe kam përshtypjen që të gjitha këto subjekte, pikërisht në qendrën tregtare tek, i kanë dhënë mundësinë për të shpalosur jo vetëm kreativitetin e tyre, por mbi të gjitha mundësinë për të dukur plot vlera, sikundër dhe na i zbuloi Irina në këtë rezume. Dhe ndërkohë, pa humbur kohë, do të kalojmë tek prezantimi i djemve, sepse shoh që janë duke ardhur në këtë defile, vijnë konkurrentët tanë dhe është duke ardhur i pari 18 vjeçari, Helios. Mbrëma! Mbrëma! Është i busqeshur, Helios. Mbrëma! Mbrëma! Helios, sa po ke mbaruar provimet e maturës, por ta garantoj që ky provim i sotëm është shumë seriozë. Më i vështirë se provimi i maturës. Më i vështirë. Mirë, bëhemi gati për të prezentuar me konkurentin e dytë. Pa të shikojmë se çfarë ka zgjedhur. Vjen Neti! Interesante. Një përma. Përshëndetje. Kemi diçka të përbashkët për momentin, që janë pantalonat e bardha. Mirë, bëhemi gati për të prezentuar me stilin e më gazmorit për sonte. Vjen Luli. Luli, mbrëma gjithë. Dhe Luli i qeshur deri në fund, ndonë se jemi. Pantalonat e shkurtra. Erdhën këtu. Erdhën pantalonat e shkurtra të fatosit. E nisim nga Helios, të lutem, na e përshkruaj për zgjedhjen tënde. Atëherë, unë mendova që takimi i parë do ishte një dark romantike në një lokal të mbyllur, dhe prandaj vendosa të vishe diçka më serioze sesa diçka sportive. Në fakt është përzgjedhje e dur, mua më pëlqen, e komentova edhe më parë. Ka mbajtur stilin pak më serioz, ka dashur të japi idenë e një djali që di se çfarë bën pavarësisht të 18-tave. Mos e hiq asnjëra të buzëqeshje sepse është ajo që do të të bëjë suksesshëm gjithjetën. Faleminderit. Tosi? Okej, mua më pëlqen, megjithëse më pëlqen më shumë springjet, nuk e di pse hoqet dorë nga tirandët. Tirandët. Ato ishin të lezeshme. Dhe pantalonat e shkurtra, pavarësisht se nuk të pëlqejnë pantalonat e shkurtra, po na të total look shkonte. Për moshën që ke, ke bërë zgjedhjen e duhur, komplimente. Okej, more vlerësime pozitive në tërsi, të çojmë se sa pozitive do të jenë komentet për Netin, por pasi të dëgjojmë përzgjedhjen e tij, pse pikërisht ke përzgjedhje? Atëherë, unë bëra këtë përzgjedhje, mendova që kjo është veshja ideale, duke bazuar edhe tek tema. Sjodha këmishën blu për ta lidhur sa më mirë me dallgët e detit,
edhe me ngjyrën e detit. Zgjodha pantallonat e bardhë për të luftuar errësirën që së shpejti do bjerë. Edhe kam zgjedhur edhe këpucët, të cilat i kam kombinuar me ripin edhe me një borzylyk. Po, e shikoj kombinimin e këpucëve dhe më pëlqen. Mua më pëlqen kombinimi që ke bërë, nuk jam fort dakord me këpucët edhe me ripin, do t'i kisha eliminuar në një takim, sidomos në breakdet. Megjithatë, pantallonat e bardha edhe këmisha bëqell të ndihmojnë shumë. Të japin dritë në portretin tënd, duke qenë se je një brun i theksuar. Tosi, like, stylish. Okej, unë jam dakord me këtë zgjedhje. Dhe unë nuk isha dakord për këtë lloj këpuce edhe këtë model për pjesën e plazhit, por duke qenë se ka zgjedhur një palë pantallona të bardha, syrja harmonizohet. Mirë, keni marrë komplimenta në tërësi. Do të shohim nëse këto komplimente do të na shoqërojnë edhe në përzgjedhjen e tretë, sepse Luli tashmë mund të flasë jo vetëm me buzëqeshje, por mbi të gjitha të jetë i drejtë për drejtë për sa i përket kësaj përzgjedhje. Nuk e shikova domethënë që dilja tamam me rrobat si mund të dilja ditën domethënë. Mendova diçka pak më serioze, sidomos tek puthet, megjithëse kombinimin më aprishi çfarë, se kisha menduar komplet diçka tjetër domethënë. Do të ishte përzgjedhja jote, a? Ndërsa kjo ishte momentale, domethënë. E kuptoj, po normalisht do dilja më shkurtë, s'bëhet fjalë përderisa është breakdet, normalisht do dilja më shkurtë. Padyshim Luli nuk ka fare për të nuk ka rëndësi, ai është i tërë i përmbajtje. Është zoti simpatia, kështu që është i sigurt në atë që ka bër. Në fakt e impresionon apo jo nga gjeset e shumta të Polos, nuk është se e ka problem. Ndoshta karakteri është ai që vendos dhe vulos të gjitha. Nuk e di nëse e mban mend se si ke qenë i veshur herën e parë që e takuar me zonjën tënde të ardhshme. Ta them, fiks. Shapka me gisht. Pantallona të shkurta kanë qenë gjur blu, domethënë. Po tamam këto të banjës, jo si puna tyre serioze. Edhe një bluzë bardhë diçka tjetër. Paradita apo në dark? Nga dreka ka qenë. Nga dreka. Okej, okay, zonja jote është e marrosur pas teje, do jeton një jetë mrekullueshme bashkë. Sa kam bujt unë. Sa kam bujt. Okej, okay, Stella, po vuan ti me këtë t-shirt, nuk të pëlqen fare. Më shumë po vuaj me këtë jeshilin e pantallonit në fakt edhe me gjatësinë. Edhe këpuca pastaj është shumë dimrore. Më mirë të kishe mbajtur ato shapkat me gisht që the. E mendova, po ma prishin. Me veshjen që ke zgjedhur. Kam përshtypjen që komentet tuaja jo vetëm i kanë shërbyer konkurrentëve tam, por edhe të gjithë atyre miqve në këtë orë të vona të mbrëmjes që po na dëgjojnë, por jam po aq kurioz ata dhe protagonistët tan për të njohur me fituesin. Kështu që juve ju duhet të mbledheni pikërisht në këtë kënd në mënyrë private të diskutoni. Ju ftoja që të ndani të mendjen sepse ju shikoj të treve me mendime të ndryshme. Kështu që ju ftoj të reagoni aty. Ndërkohë, Quna, si ju duken komentet? Ishin të sakta? Pajtoni me ato? Keni diçka kundra? Mendoj se mendimi, opinioni atyre, përderisa janë dhe më profesionistë ne, ishte i drejtë. E po, normalisht, atë do thuaj se ishin pozitive për sa të përket. Luli, më thuaj pak. Unë nuk e ndjek, do me thënë, shumë modën, do me thënë. Nuk është modë që më shtynë që të dalë një takim. E kupton? Nuk e ndjek fare, mund dalë edhe si që dalë nga shpia, nuk e kam problem fare. Se nuk, besoj që një femër nuk do dalë me një mashkull për paraqitjen e jashtme. Ajo mund të jetë diku te 20% shi. Pastaj 80% janë gjëra të tjera që e bëjnë sigurisht. Mendoj. Mirë, na pëlqen versioni yt, qëndron, është i respektueshëm. Neti, çfarë mendon për këtë? Mendoj që ishte një gjykim i drejtë. Për sa i përket opinionit të jurist. Mirë, ndërkohë që ne flasim, duket se juria e ka marrë vendimin e tyre. Pantallonat e shkurtra. Pantallonat e shkurtra i djegim. Jo, nuk janë zgjedhje. Po, Stella. Te pantallonat e bardha janë të dy. Po, koincidojmë. Jemi midis Netit dhe Heliosit. A, unë i kam idetë e qarta. Edhe pse Netin pëlqen, sepse ka guxuar, domethënë ka dalë stylish, prapë Heliosi nuk e di, ndoshta i rridhe mirë. Dhe Neti më ndryshon mendimin kur shoh atë kombinimin me këpucët, me aksesorët dhe me edhe me kurimin që i ka bërë flokëve. I ka kushtuar shumë vëmendje edhe pjesës së lukut. Mirë, atëherë u bindët? Jemi të gjithë në një mendje? Po. Okej. Okay. I ftoj të na vinë pikërisht në këtë living të improvisuar për të njohur. Po dalë.
me shumë kënaqësi. Nuk e di, keni qenë në të njëjtin mendim apo jo? Absolutisht. Djemë të janë gjithë sy e vesh. Okej. Okay. Stella? Pas një diskutimi të gjallë mes dy miqve të juris, ne vendosëm që fituesi i kësaj sfilate do jetë Heliosi. Helios, 18 vjeçari, ka mundur gjithë të tjerët, përshëndetje, kështu nga afër. Bravo, komplimenta. Urime. Faleminderit. Urime. Tëftojmë këtu në mesin ton për të treguar në gjithë shkëlqimin tënd. E prisja? Në thëmë drejtën në fillim, jo, po gjatë rrugës. Gjatë rrugës, kur pe mbas edhe përzjedhjet e konkurentëve të tjerë? Në fakt, se ka karakterizuar buzëqeshja dhe ke një motiv për të qenë happy, be happy. Jo vetëm motoja e tegut, por mbi të gjitha zarfi dhe gjithë le të themi shoqërimi në këtë fat që të ka shoqëruar pikërisht sonte. E gjithë veshja është e jotja, me aksesor, me gjithçka ke përzgjedhur, kështu që të komplimentojmë, po ndërkohë do doja me prezencën tuaj dhe me shumë duar trokitje të ftojmë dy konkurrentët e tjerë. Ka qenë fantastik Neti dhe Luli. Me përzgjedhjen, keni dhënë sigurisht më të mirën. Janë një përfaqësim shumë i dinjitos i tre gjeneratave. Shumë mirë, më vjen mirë që... Okej. Më vjen mirë që e morëm gjithçka me sportivitet, sepse normalisht Shopping Night këtë do të dëshmoj. Shijet janë të shumta, por bontoni dhe stili duhet të jenë unike. Dhe me këto mbrëmje, kam përshtypjen kemi dëshmuar fal edhe prezencës të çmuar të personazheve tona që her pas here na shoqërojnë. Unë ka përshtypjen që do të takohemi sërish, sepse di që do të doni të na ndiqni me të tjera tema, por për sonte duhet të ndajemi këtu. Faleminderit shumë që erdhët. Kënaqësi. Mirë takofshim. Javën e ardhshme, natën e mirë. Natën.